Një herë e mirë edhe të krijojnë zgjidhje që në fillim. Unë pikë së pari kisha preferu ose në një farë forme kisha shpreh dëshirën time që partitë politike të kenë arritur mësimin e duhur në ato që ka ndodhur deri më tani dhe me të vërtetë të gjitha kalkulimet që i bëjnë të na çojnë drejt kësaj na që ti u shpreh në një farë forme që me të vërtetë kemi krijimin e të gjitha institucioneve. Nuk jam për momentin duke i vrejtur të gjitha këto dëshira të shprehura nga të gjitha partitë, për shkak se mendoj që do duhet një përafrim tani mbas zgjedhjeve, edhe një bashk e di që rezultatet akoma nuk i kemi të certifikuara, por në një farë forme do duhej të shihej një dritë e mundësisë së realizimit të këtyre koalicioneve të mundshme. Mirë, po për momentin nuk asnjëra nga partitë politike nuk po jep këtë shpresë në një farë forme dhe friksohem shumë që nëse partitë politike nuk janë mbushur mend, shpresoj shumë friksohem që shumë friksohem që prap vendi mund të futet edhe një etapë tjetër të zgjedhjeve që nuk ishte me qenë. E kemi pa vetë që nuk është e dëshirueshme as për neve që punojmë në këtë.